Qyteti Ulqinit prej dekadash mbetet destinacioni turistik për qytetarët e Kosovës dhe të rajonit të botës në përgjithësi. Ne në rubrikën e sotme kemi vendosur t'ju sjellim pamjet si dhe bashkëbisedimet që kemi zhvilluar me mysafirët që vizitojnë qytetin tonë. Ata në përgjithësi shprehen të kënaqur me kushtet që ofron Ulqini, por ka dhe prej atyre që ankohen për ngritjet e çmimeve, se cila është arsyeja që zgjedhin ata për t'i kaluar pushimet në vendin ton dhe se a kanë vizituar ndonjë vend tjetër në rrethin e Ulqinit, do e mësojmë në vazhdim. Tun gjatjeta zotëri, prej ka ju kemi? Përshëndetje, prej komunës Deçanit, Kosovës. Vjen mirë, si po kalojnë Ulqin? Mirë kalojmë Ulqin, ka shumë vite si vi vetëm Ulqin, kërkoj ama shumë vite në pushimit e bëjnë Ulqin. Super, si vjet ishin çmimet fantazi, një parking 4 euro, në aeroport Zvicrës e paguje orën 4 frank. Që që me çmimet jeni okej si atje si këtu? Me çmimet janë njëjta, si atje si këtu. Sot mu dufti pasjet cigare 8 euro. Një malbur e kuqe 8 euro sot, thanë dhe nuk e mora fare, sepse kisha në kerë në makinë. Këtu do thotë Ulqin? Këtu në Ulqin, në plarë në Ulqin. Po mirë, përveç Ulqinit a vizitoni edhe vendet tjera, a keni rrethinë në Ulqinit, a keni vizitu dhere me ta? Kem vizitu, dje isha për të Budve, atje ishte fantazi bukur, po çmimet si kur kushtet ishin edhe çmimet, aty ishin të larta, po si kushtet, bukur shumë, apo din, po kaloj mirë, nëse që pushimi është pushim. Pri nga ju kemi? Na vim nga Peja. Në vizitor të regullë të Ulqinit? Po, vim për zë vetë. Ma tepë? Në tërhek vene, natyra, njerëzit në tërhekin këto, shëqëria, kemi edhe një shëqëri këto djetër, në qenë dhe ato në tërhekin e vene. Knaqën me kushtë, me akomodin? Gjithë, jemi të knaqën, si gjithmonë. Mos më kanë të knaqën, nuk vim për zë vetë. Po më tërgoni, a keni vizitu rrithinë në Ulqinit, do e pak? Kemi qenë të Ata Bojana, kemi qenë me shëqëri të Ulqinit, na kanë të regur rrithinën. Normal të kaloj, është kemë përzovit. Shtot nga të hekë. Vemi, njerëzit, natyra, që shtot. Mirë ama, si për kalonin Ulqin? Shumë bukur. Ulqini është vande shqiptarve, shumë fantazi. Si të në jërët. Vim për Gjakove. Edhe sa këni po apljanë që të qëtërojnë Ulqin? Po 10 ditë, standart. Qa po vizitoni më tepe përveç plazhëve? Po plazhët janë shumë bukra. Dhe vogla, kalaja, ka shumë vende për mu vizitu. A jeni të naqën me kushtet, me akomodim? Po, tash më varet edhe prej lekit, sa ka lek njeri, ku shkon. Po, përveç Ulqin, ta këni vizitu dhe vendet tjera? Po, vizitu Turqin, Kroacin, Spanjen, gjitha gati. Po, prapë se prapë Ulqin këni qimë? Prapë se prapë Ulqin është vende jonë, ka muzikë shqipë, thmija jonë rritë, kanë qefë dhe këta pak. Më dalë muzikë, mramje, kështu që vim në Ulqin.